Kom po që dy mujtë të flajt vetë, ashtë dy të flajna bashkë. Po de? Kom dhime, zemër. Pasha familë. Kena një shokë se ke pëjtë pa të atimit të problem. Ko shka? Po pështë të lëmarë. Shka problem. Ku? Jo më në këtë. Kur të jo më në këtë, së në mësë kërkështi. Shabë. Kom po të kojtë, më kërën që. Se ke kojtë? Pse po më njerë, va. Po jo, zemër, ha. A du të me ndi ku? Të gjithë që ka e luaj. E, di. Që shkam? Po në atë edhe mu së kur ty me dhe, va. Po mu së atë më ka bo. A po kuptan? Jo. Qitë me njerë. E, di. Se dhone. Qartë, në një herë, të një. Po më shumë qort, më në ma shumë më qort faj. Pa ne, se s'kore në cisës, jena orë dhe mju disfunu, mu këno, se kine nevoj me ndru pak tripin. Mirë krejt? Mirë. To zemrë. E, duj di! Që se ja. Pënë me, e dëzë, e? Pasha zote. Aja, me të regu drejt, së që jëmë pon shumë aktiv, edhe në mju për cilë, po edhe njerës të të që në Instagram e kështë, e këm po që një kom pak... Mërzeqëm. Mërzeqëm.